Nisja e vitit të ri shkollor shënon një numër më të lartë të nxënësve që ndjekin shkollat profesionale. Hovi që ka marrë sektori turizmit në vend ka rritur kërkesën për punësim të rinjve. Elona Qehajaj, drejtoreshe e shkollës së mesme të hoteleri turizmit në Tiranë, thotë se ky vit ka sjellë risi, ndërsa është rritur numri nxënësve. Nis i gjithi me një kurrikul të përditësuar, le të them. 70% i takon kulturës përgjithshme dhe rreth 30% i takon kulturës profesionale. Kjo është bërë me qëllim që të gjithë nxënësit që normalisht ndjekin shkollat profesionale dhe gjimnazet të mund të kenë mundësi për të transferuar. Nëse vjet kemi pasur 208 nxënës të regjistruar në këtë kohë, si vjet jemi me rreth 270 nxënës të regjistruar për vitin e parë në klasën e 10. Për të ardhur më në ndim biznesit, ne nisim këtë vit me sistemin dual, që thotë i çojmë nxënësit 3 ditë pranë biznesit dhe 2 ditë vetëm në shkollë, ndryshe nga gjitha vitet e tjera. Biznesi ofron tashmë postacione apo vende pune për nxënësin. Dhe nxënësi nuk ka më emrin siç e kemi quajtur nxënës, po ka marrë një emër tim tjetër, punonjës nxënës. Dhe biznesi është i detyruar që të bëjë një pagesë punjore për këtë nxënës prej 12.000 lekësh. Në partneritet me shkollën Lozianës në Zvicër, ne hapim 3 drejtime. Drejtimin e hotelerisë, drejtimin e kushinës dhe drejtimin shërbime ushqime dhe pije. Po ashtu dhe dy drejtime që kanë qenë ekzistuese të shkollës sonë, hoteleri, turizëm dhe teknologji ushqimore. Do të thonë, në total ofrojmë 5 drejtime këtë vit. Shkolla Lozianës në Zvicër është nga shkollat më të mira në botë në fushën e hotelerisë. Për të 6-tin vit radhasi, ajo është cilësuar shkolla nr. 1 në fushën e turizmit dhe hotelerisë. Kështu që për ne është fat dhe nder i madh që ata kanë përzgjedhur shkollën tonë për të bërë këtë paternitet. A nisim me këto 3 drejtime me një numër të kufizuar nxënësish, nga 25 për 2 drejtimet e para hoteleri dhe kushin dhe 15 student për shërbim, ushqim dhe pije. Të duhet theksuar dhe cilësuar që lëndët profesionale në këto 3 drejtime do të jenë anglisht. Për drejtoreshën Qehajaj, ajo që vjet re se shumë prej rinjve që ndjekin shkollën profesionale nuk synojnë më largimin jashtë vendit. Nëse referohemi viteve të mëparshme, po, ka qenë ky trend. Në Zitan, mbas përfundimit të klasës 12, janë larguar për në vendet qinje, Gjermani apo Itali, ku për të ushtruar profesionin e tyre. Ndërko, dy vitet e fundit, ky trend nuk është më. Nxënësit tanë janë të punësuar brenda vendit tonë në sektorin e turizmit. Do të thënë kërkesat e tregut kanë bërë që nxënësit tanë të qëndrojnë, të mos emigrojnë më në për vendet qinje. Praktika me bizneset partnere është një rrugë e sigur drejt punësimit të këtyre të rinjve. Unë dua të them që gjithësësit tanë gjatë sezonit turistik janë në jug. Në bar restorant edhe në kushin. Vinë periudha e prillit dhe majit, telefoni nuk pushon nga kërkesat e bizneseve. Bartender, në shërbim, edhe kushin. Këto janë tre profilet ku po thuaj se punësimit tyre është 100%. Shkolla e mesme hoteleri turizmit është në partneritet me 220 biznese, ku zhvillojnë praktikën rreth 600 nxënës.